Meseleye meşgul değil, Mersin'e. Röşkün erkeği ayıyım, şimdi alırım. Kızım ne istiyor şu damla? Triumfi këngëtares parashqivisime akun Elbasan. I pari koncert jashtë qytetit të saj të lindjes, i cili do të pasohet edhe me rrethe të tjera. Një koncert spektakël që zhvillohet në stadiumin e qytetit, ku interesimi publikut ka qenë jashtëzakonisht i madh, për ta ndjekur nga afër këngëtaren e muzikës lehtë dhe popullore, të munguar prej vitesh në ekranin shqiptar. Për tre orësht, Simaku ka mundur të deportojë në zemrat e elbasanlinëve, duke u hequr atyre stresin e përditshëm. Zëri këngëtares së re nuk ka lënë pa kujtuar dhe perlat e muzikës popullore dhe asaj të lehtë shqiptare, që nga Tefta Tash Kokoqo e deri tek Vaçe Zela. Gjeografia e këngëve të saj ishte mbar shqiptare. Suksesi im është Shqipëria dhe jo Amerika, shprehur parashqivia. Kështu deri në orët e para të mesnatës, është kënduar së bashku me njerëzit pjesëmarrës në koncertin Him në fund të shekullit të 20, ashtu siç edhe ai titulloi, duke lënë kështu gjurmë tek Ardashësit Elbasanas.